popull tim, do të ishim të gjithë popullatës në çdo moment të vështirë të jetës së qytetarit dhe të rrezikoj jetën time për të shpëtuar një jetë tjetër. Na tregon momentet e djeshme kur ju ndodhët në Rënoja. Çfarë keni parë atje? Ka qenë një moment shumë i vështirë, sepse pallati tre kate ishin rrafshuar në një katë vetëm. Dhe kur njerëzit atje kërkonin ndihmë, ne ishte pa mundë që mos u jepin ndihmë atje qytetarëve. Ishte një tunel pothuajse që mezi u futëm për ta shpëtuar atë njeri. Jo atë njeri, po ne shpëtuam dy jetë njerëz, një grua dhe një burrë. Por tjetri thoshte, aman, dua vetëm pak oksigen, ishte pa mundë që mos të rrezikonim jetën tonë për ta shpëtuar atë njeri. Ne i shpëtuam. Shpëtuam, ishte fati atë njeri që ishte në Rënoja, por edhe njërës pa jetë asistuat në të Rënoja? Jo, ne shpëtuam 2020, po atje fatkesisht ne lëmë dhe 2020. Për mendimin tonë ishim të vdekura. E mbaruam dhe tyrën në një moment që dhe s'kishim mundësi të vazhdojmë të tej. Dhe sot do vazhdojmë për të nxjerrë atë. Do ktheheni prapë në Durrës? Ndoshta i nxjerrim të gjallë, do ktheheni. Në këtë moment në sa marrëm dhe tyrën këtu dhe vazhdojmë atje. Mbase i gjejmë të gjallë. Faleminderit.